solidariteti për te moshës dhe etnis, fest apo bindjeve të tjera i bën festat e fund vitit akoma më të bukura. Bashkia e Lezhës, në bashkëpunim me një shkollë private dhe me mbështetjen e Partisë Demokratike, ju erdhi në ndihmë 30 familjeve më të varfra të Torovicës. Ata shpërndan pako ushqimore për të mundësuar edhe më të pamundurve që të festojnë festat e fund vitit. Po, në një mundi shka, ka lujnë festat, co? Kam jetima, jetojnë kushtet vështira. Për zotin nimin bolë. E këndë nevojshme shumë me mëllon njëmë ekonomike. Për deputetin Lindita Metaliaj, kjo është periudha e vitit kërë gjithë shoqëria duhet të tregoj më shumë solidaritet për balë shtresave në nevoj. Mundoa të bëjë thirje të gjitha bizneseve dhe qytetarve që kanë mundësi të kontribojnë dhe të japin një ndihmë sa do pak në mënyrë që dhe familjet në nevoj t'i kalojnë këto festa me diçka më shumë në trezën e tyre. Ndërsa në Fier, një i ri i komunitetit rom, këngëtar në profesion, organizoi një fest për 55 rezidentët e shtëpisë të moshuarve në Fier, si dhuratë në prag të festave të fund vitit. Unë jam Imbromanaj nga Fieri i komunitetit rom, dhe me qënë se ishin festat e fund vitit, mu dha vullneti që të bëj një bëmirësi të shtëpia e mbleshve në Fier. Edhe këshilloj njerëzit që munden të kontribojnë të njerëzit që kanë nevojë. 55 rezidentët në shtëpinë e moshuarve në Fier kaluan një ditë ndryshe nga të tjerat në këtë periudhë të vitit, që solidariteti e bën edhe më të gëzueshme.